Përshëndetje, unë rikëtheva për sëri dhe sot kam një super video, sepse mendova një ide geniale. Do me thënë, shkurt muhabeti do i bëj nga një model flokësh për çdo shënjoroskopi. Duke qenë se vjen vera, gjithë duam t'i kapim flokët. Tani më në fund karantina mbaroi, njerëzit dolën nga shtëpia, unë dola nga shtëpia, madje unë dola nga lagji, ajo jo thjesht nga shtëpia, që është një gjë shumë e madhe për mua. Kisha një 3 muaj që nuk lëvizja nga lagja. Dhe dola dhe provova madje edhe vapën e tmerrshme që është kudo nëpër Tiranë. Dhe u pendova shumë që nuk kisha një elastik flokësh me vete që t'i kapja. Edhe thashë tua kurseja juve këtë dhimbje që unë ndjeva kur dola me flokët lëshuar dhe ishte super vap, ishte edhe drek, kështu që mendoj një vetë sa vap ka qenë. Edhe mendova që të bëj një video ku të tregoj juve se si ti stilon një flokët në mënyrë që të keni dhe bukur dhe stylish, po gjithashtu mos keni vap, me rëndësishmja nga gjitha. Kështu që sot vendosa të bëj një video ku do ju tregoj nga një model flokësh për çdo shenjë horoskopi, sepse kështu më duket sikur pak më personalizuar. Domethënë nuk po bëj vetëm një model që ta bëjnë gjithë, por kam përzgjedhur nga një model flokësh për çdo shenjë horoskopi që i përshtatet pak a shumë edhe me tipin sipas shenjave, domethënë. Nuk po them që shenja e horoskopit ju tregon se kush jeni të vërtet apo ju definon juve. Është për mua horoskopi është thjesht qejf, domethënë e lexoj për qejf, nuk është se e besoj, domethënë nuk jam ndonjë e fiksuar pas horoskopit. Po këto gjëra bazike i di edhe thjesht është muhabet qefi kur lësh në kafe me shoqjet apo budalli që të tilla. Kështu që për çdo shenjë horoskopi unë do ju jap një model flokësh dhe pastaj ju po doni bëjeni, po doni ose bëni çfarë them unë. Unë nuk do la borxhit. Edhe falmeje nuk do keni bab. Tani shenja e parë për cilën do flas dhe do bëj modelin e flokëve është dashi. Nuk do t'i marr shenjat me radhë sipas ndonjë rregulli të caktuar apo sipas muajve, ku diun. Nuk është se e di rregullin dhe nuk dua ta di, nuk më intereson. Thjesht do filloj sipas modeleve që un kam përzgjedhur dhe shenjat sipas tyre. Tani, shenja e parë është dashi. Dashi, me sa kam lexuar dhe me sa kam njohur njerëz që janë të kësaj shenje, janë shumë tipa effortless, domethënë nuk është se kushtojnë shumë vëmendje ose nuk është se merren shumë me lukun, pra nuk duan të rrinë 2 orë para pasqyrës, po janë tipa natural që thjesht duan diçka të thjeshtë edhe të duken bukur normalisht. Tani për këtë shenjë un kam vendosur që të bëj një stil shumë të thjeshtë. Ky ndoshta nuk është tamam kapi flokësh, pra nuk është do flokët do t'ua heq nga fytyra dhe nga qafa, por gjithsesi në ditë që nuk është super vap, ky është perfekt sepse ti largon pak flokët nga fytyra, por që nuk ti kap lart. Un kam këtë shamin kështu, është nga tip bandana që quhet në anglisht, nuk e di si ta quajnë në shqip, por kjo është shumë e lezetshme, është një shami 4 orë që unë kam palosur një herë në formën trekëndore dhe pastaj e kam bërë të tillë. Modeli, shumë e thjesht, nuk besoj se ka shumë nevojë për shpjegim se si bëhet, por që unë thjesht e kam lidhur fjongën këtu lart. Ka që është modeli, mendoj që është bukur për ti hequr pak flokët nga fytyra. Unë i lë këto fije të para, por nëse ju nuk i doni, nuk i keni qejf, ju pengojnë, mund t'i heqni edhe t'i kaloni gjitha flokët pas. Kështu që modeli numër 1 sapo u b. Okej, tani shenja e dytë për cilën do flas edhe do bëj një model flokësh, është shenja e Luanit. Luanët dhe luaneshat, me sa di unë edhe me sa kam njohur dhe lexuar, përgjithsisht janë njerëz që kërkojnë vëmendje, u pëlqen pak vetja, jo në mënyrën e keqe, por që thjesht janë tipa që duan të rrishin vëmendje. Tani e gjithë gjëja që do bëj është që thjesht do të ndaj flokët në mes, do kap një pjesë këtu, ndoshta kaq. Më thënë mund të zgjidhni sa doni, thjesht pjesën përpara të flokëve, edhe do ta ndaj këtë pjesë nga pjesa mbrapa. Pjesën mbrapa do ta hedh pas një gjë, pra do t'i jap pak volum, do mundojmë t'i jap volum, dhe pjesën para do ta tërheq këtu që të krijohet një farë kontrasti midis pjesës para dhe mbrapa. Okej, ja ky është modeli që doja t'ju tregoja për shenjën e Luanit, që ka shumë volum nga pas, siç mund ta shikoni. Kurse përpara unë kam kapur pjesën këtu, unë kam ndarë në mes, mund të ndarë edhe me vinan, që fëse doni. Okej, shenja e tretë. Shenja e tretë është gaforia. Gaforit në përgjithsi janë pak tipa sentimental, sensitiv, janë dhe me thënë tipa romantik, kështu që dhe modeli që kam të zgjedhur është një modeli tjesht, por që është shumë vajzëror edhe më më duket pak si delikat, pra modeli romantik do të ajqua e ta mund të manë. Tani si që kam flokot për sërit ndarë në mes,
Në këtë pjesën pare që e kam përdorur tek modeli parë, e kam zërë se gati seksionimin. Këtu do t'i bëj kështë dhe do t'i kap pas, kështu që fillojmë t'api modelin. Dhe ja, kjo është modeli me gërshetat. Si që më të shikoni, kam bërë gërsheta këtu, po nuk duken shumë se është floku jerët, por që fillojnë të duken këtej. Edhe kështu supozohet që të duket nga të dyja anët. Tani do flasim për peshqit. Peshqit duket si kur janë tipa krijues, tipa me imaginat. Kështu që modeli që do bëj tani është një model që mund të bëni kur nuk keni asë një loj aksesori flokësh, përveç se karficave që besoj kanë gjithë. Tani, unë këtu poshtë floku, po përzgjedh dy pjesë, një pjesë nga kjo anë dhe një pjesë nga kjo anë, për t'i bërë si tip lisësh, pra t'i kaloj sipër që t'i kap flokët. Kështu që përzgjedh dy pjesë të mira dhe filloj t'i rrotulloj. Okej, ja dhe stili tjetër, që mendoj që doli shumë lezetshëm, dallohet që këtu janë fije floku, sepse janë ngjyrën e flokëve të mi, por që bëjnë goxha kontrast edhe mendoj që duket shumë bukur, ma ti duket dhe më bukur sa e pjesa me fjongo, më duket mua, nuk e di, kështu që mendoj që kjo është mjaftueshëm për të mbajtur flokët larg fytyrës, edhe në qëfëse nuk keni asë një aksesor përveç atyre karficave të zeza që normalisht ju duen, se s'keni që bënin. Atëherë, shenja tjetër ose shenja e radhës është vygjëresha, dhe duke qenë se supozohet që gosat e kësaj shenje janë tipat e qetë, që nuk marrin shumë rrisqe, pra nuk eksperimentojnë shumë me modelin e flokëve, mendoj që një kapje shumë e thjeshtë, si kjo që do demonstroj tani, do ishte shumë perfekte, dhe sidomos për faktin që i hiq të gjitha flokët, pra nuk të bie asnjë flok në fytyrë, edhe i ke të kapura dhe të siguruara. Okej, ja si duket dhe modeli radhës, është shumë i thjeshtë që thash. Unë thjesht i kam kapur flokët shumë lirshëm këtu në fund, duke kaluar vetëm një herë elastikun, edhe thjesht i kam kapur ashtu si më erdhi më përmbarë, se thuash, nuk është se kam ndonjë teknikë të caktuar që duhet të përdorni. Ndërkohë kam liruar edhe disa fije këtu. Tani është koha të flasim për shenjën më superiore të horoskopit, dhe shenjën që ja kalon të gjithave, do me thënë shenja që nuk ka konkurencë në horoskop, dhe kjo shenjë është Britsiapi. Jo se jam vetë Britsiapi, por që besoj se nuk ka nevojë për koment, do me thënë gjithë bjenë dakor që Britsiapi shenja me mirë. Edhe në qëfëse nuk bjenë, mua nuk më interesonë. Tani, duke qenë se personat e shenjës e Britsiapit konsiderojnë pak klasik, pak old school, pra o pëlqenë këto pjesa tradicionale, pjesa e vjetër, por pa harruar që janë edhe elegant, kështu që unë ka vendosur të bëj një kapje të vogël, që është e inspiruar nga vitet 80 më shumë, ku ke volum në kaçurela, por që bëj një kapje të vogël anash, për të krijuar pak më shumë dimension flokëve, edhe për të bërë pak më pak të mërzitshëm modelin. Edhe ja ku është kapja që bëra. Siç mund ta shikoni këtu anash, i kam kapur të gjitha flokët, i kam tërhequr mbrapa. I kam fiksuar fillimisht me disa karfica të zeza të vogla, dhe pastaj shtova dy karfica, si këto këtu, që duken besoj qartë. Këto janë karfica me gurë që thjesht i kam shtuar si aksesor. Nuk është e thënë të shtoni, por që mendoj që e kompletojnë lukun tamam siç duhet.